Korniuca ka bërë homazhe dhe ka vendosur lule te kompleksi memorial në Verbos dhe Shtutic të Drenasit në ndërim të mbi 170 shqiptarëve të vrarë masakruar nga forcat ushtarake policore sërbe. Krye kuvendari Korniuca tha se është obligimi të gjithëve që të rikujtohet dhe të mos harrohen këto ngjarje sepse siç thaj gjaku i derdhur i heroive qëndron në themelet të shtetit Kosovës. Më pas ai vazhdoi për vizitë në kullën e heroit Ilias Kodra në Prekaz, në cilën takoi familjar dhe bashkëluftëtar të heroit. Ndjenja krenaris duhet ta tejkaloj pikëllimin të cilin e ndjen secili prej nesh. Është një jetë të relavdishme që ja keni dhënë kombit shqiptar, prandaj të gjithë duhet përkulimi para veprave të trënve, pra sa të jemi gjallë, tha Korniuca.